Sekretari i jashtëm britanik David Cameron së shpeti do të vizitojë Shqipërinë. Mediat britanike shkruajnë se Cameron pritet të mbërrijë në vendin tonë javën e ardhshme. Në fokus të takimit do të jenë goditja e bandave kriminale, korrupsioni dhe emigrimi i paligjshëm. Në agjendën e vizitës së Cameron në Shqipëri është planifikuar takim me presidentin Bajram Begaj, kryeministrin Edi Rama dhe ministrin e jashtëm Igli Hasani. Në fokus të këtij takimi, sipas mediave britanike, do të jetë emigracioni i paligjshëm. The Sun shkruan se Cameron do të njoftojë një plan mes dy qeverive për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Zëdhënësia e qeverisë britanike tha se do të luftojë më ashpër terrorizmin dhe do të godasin bandat kriminale të kontrabandës që minojnë sigurinë kombëtare të Britanisë. Komanda e re e sigurisë kufitare e laburistëve do të punojë me agjencitë ndërkombëtare dhe do të përdor fuqi të reja të ashpra kundër terrorizmit për të goditur bandat kriminale të kontrabandës që minojnë sigurinë kombëtare të Britanisë, u shpreh ajo.